Këtu jemi brenda inceneratorit. Ja ku është inceneratori. Kemi hyrë brenda territorit, dera ishte e hapur. Nuk besoj se kemi bërë ndonjë shkelje. Urdhë dhe shikoni gjendjen e gropave gjigande që janë rreth inceneratorit. Shikoni se çfarë pislëku, mbetjesh nga më të ndryshmet, njëherë e padurueshme. Ja dhe mali me plera. Një mal i vërtet me mbetje urbane që depozitohen çdo ditë nga gjithë qarku. Përshëndetje, si jeni? Përshëndetje, si jeni? Si ja kaluat? Jeni mirë? Faleminderit. Vërdo zoti deputet. Çfarë problemi ka? Asnjë lloj problemi, thjesht për një informacion, duke parë këto mbetje urbane që kapsulohen në mënyrë të përditshme, këto gropa gjigande që janë këtu, dhe shikojmë dhe nuhasim një herë mbytëse, ankesat e banorëve të zonës janë të përhershme për erën mbytëse, dhe besoj se nuk kemi bërë ndonjë shkelje. Po shkelje është bërë këtu, sepse nuk lejohet futesh fare brenda këtu. Nuk e dia, te porta nuk kishte Porta asnjë lloj paralajmërimi që mos hyni brenda. ka atje. Sinqerisht, duke i gjetur, Atje ke punëtorin, duhet të marrësh ashtu ti thua që duhet të futem lart, lejohet. këtë drejt, në këtë drejtim, po ishte dera hapur. Ishte dera hapur dhe ne u futëm brenda. Dera hapur ishte atje, po punëtori është atje që Më vjen keq, po pastaj kjo nuk është ndonjë objekt i rëndësisë veçantë që të ruhet as nga Garda e Republikës, as nga policia. Ky është një objekt që është në shërbim të qytetarëve dhe më vjen keq. Dhe pse jo qytetarët të jenë në dieni të situatës që është. Urdhëro dhe shikoni gjendjen alarmante që është në këto gropa gjigande të mëdha me mbetje nga më të ndryshmet. Është vërtet një pamje e tmerrshme. Jemi pa fjalë. Pamjet që shikoni, besoj se nuk ka nevojë për koment. Këto janë gropa të mbushura me ujë dhe me mbetje urbane. E padurueshme. Dhe pa imagjinueshme pamja që shikon brenda territorit të atij që quhet incenerator, që do të ishte një vepër ku do të digjeshin, do të kishte incenerim të të gjitha mbetjeve urbane të qarkut, ku nuk do të kishte absolutisht erëra mbytëse dhe aroma të pakëndshme, ku do të kishte
pasërti 32 milion euro të taksa pagusve qytetarëve janë hedhur të kjo vepër që ju shikoni, dhe urdhë rezultatin që ne kemi. Mal i madh me mbetje, mali i madh me mbetje urbane që ishte në fushën e Mbrostarit, ku dhe aty e kapsuluan dhe mbuluan me dhe është vërtet edhe aty një rrezikshmëri e madhe. Në çdo moment ku mund të shpërthejnë sëmundje të ndryshme, urdhroni dhe shikoni këtu se çfarë bëhet. Është një tmerr i vërtet. Është një tmerr i vërtet. Një ambient shumë i ndotur, një ambient i tmerrshëm. Kur e shikon nga afër, dhe askush nuk mban përgjegjësi. Inceneratori ja ku është qëndron në këmbë si një dëshmi e gjallë e korrupsionit galopant dhe e vjedhjes që kanë bërë qeveritarët dhe qeveria e Ramës. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku, që është dhe drejtuese politike e qarkut për Partinë Socialiste, Ministri i Energjetikës që do të prodhonte energji nga inceneratori, është në Fier. Vjen dhe viziton gjithmonë zonën e Kallmit Vogël, Kallmit Madh, Vërris, sipas informacioneve që kemi, madje bën dhe vizita në shtëpi të tyre, premton një mandat të 4 qeverisës, por në fakt nuk u shpjegon banorëve të kësaj zone dhe gjithë Fierit çfarë bëhet te inceneratori. Kush mban përgjegjësi për gjithë këto mbetje urbane të hedhura sa andej këtej në mënyrën më të paturpshme. Pamjet flasin vet. Urdhro dhe shikoni se ç'pamje skandaloze. Dhe çfarë gjendje alarmante është për rreth gjithë inceneratorit. Reagoni qytetar, reagoni sa s'është vonë. 11 maj është afër. Në 11 maj kjo band hajdutësh, abuzuesish, duhet të largohet nga pushteti dhe të japin llogari për para ligjit për gjitha shkeljet dhe abuzimet që kanë bërë, për gjitha vjedhjet që ata kanë bërë. Duhet të mbajnë përgjegjësi.